Canım. Lütfen. Lütfen ya. Ben seni çok seviyorum. Ja, më plase. Ja, ymri do me ma shkurtu. Allah ile e ki me mu. Me ty, me ty se s'di. Më rëzorë me thonë du, unë s'muj me ardhë për mas, ka që kështë me, me të thonë du. Pse, s'mun? Po, për çka u martum na? Për çka u martum? Që të gjithë për çka u martum na? Du, pse me thonë për mas me thonë gjithë? Pse, pse i shënua qikës hollës? A, po? Fjallë, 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 po, futi, këtë ku me ti çka u bo. Valla të qikat hollës tua çdo ditë ka një e re, dika po dalin. Po ti ja sënë. Ma mos u kesh. Unë qikat e hollës tua i njoh tana, që të trejat ka po po vi, nuk di. Po ta. Qëre, mos ma të pra. Ja, këtë ma të pra, ndash mirë, mirë, mos ndash. Pas pare si japi për këtë punë. Jo, me çfarë, me nerva janë këtu. Ndash, po i perime e kam. Po me ndash, a e boll po më lut. Jo, më s'më shkoj jeta të të lut. Krahi që është, po të të krahi. Falë.